Cila është e vërteta? Vërtetën po mundohemi të kuptojmë se vendim që pas 11 shtatorit bota nuk ishte më ajo që deri atëherë. Shkoi drejt një rendi deri ku u bë çështja kryesore terrorizmi dhe lufta ndaj tij. Mendohet që në datën 11 shtator do të kalojë një ligj në Kongresin Amerikan që njihet si Nesar dhe Gesar, besoj pranverën, që synonte anulimin e të gjitha borxheve, qofshin federale brenda në Amerikës edhe në botë, dhe krijimin e një lloj sistemi të ri financiar, që gjë për të cilat elitat bankare nuk ishin dakord dhe shkaktuan ato trazira. Më fal, kush po e propozonte këtë ligj? Ky është, nuk jam bajmë në emrin personit, Harvey Bernard, kishte kryuar. Kus do të votonte këta? Do të votonte Kongresi Amerikan? Administrata e Clintonit, ishte kthyer si projekt ligj, mund të kërkoni në internet, por u hoqë dorë mbi të pasi vëmendja shkoi tek akti terrorist.